Çka është krimi urrëties? Kur dikush kryen një krim vetëm mbi motivin se një person apo grup personash kanë një racë, gjini, fe apo prejardhje tjetër kombëtare, vlerësohet si krim i motivuar nga urrëtia. Në këtë grup të krimeve hyn edhe krimet që bëhen vetëm për shkak se personi apo grupi kanë gjuhë tjetër, orientim tjetër seksual, aftësi të kufizuara, bindje tjera politike apo ndonjë status tjetër personal. Krimi urrëties dhe nxitja për kryerjen e tij janë të ndaluara me ligj dhe të njëjtat gjithmonë duhet të denoncohen. Raportojeni rastin e polici. Çdo kush mund të jetë viktimë e krimit urrëties. Andaj mos hesht, raporto rastin. Nëse askush nuk reagon, paraqitu në institucionin avokatit të popullit. Komunikimi është i lehtë, në zyrë, në adresë elektronike apo në telefon. Mbrojtja me ligj është mbrojtja më e mirë. Mbroni të drejtat tuaja dhe të drejtat e të tjerëve.